Bizneset që prodhojnë vetë energji elektrike do të kenë mundësi t'ia kalojnë ato SHE-s. Bëhet fjalë për gjithë bizneset të cilët vendosin panele diellore apo që e prodhojnë energjinë elektrike nëpërmjet erës. Numri 2 i qeverisë, Belinda Valluku, sqaron mënyrën se si do të veprohet me vendosjen e paneleve diellore. Është e rëndësishme që themi që ky është vetëm një hap i parë i këtij programi, i cili nis me 2000 familje, pra me 2000 familjarë të cilët do të aplikojnë për të pasur këto njësi gjeneruese të energjisë elektrike përmes ngrojes diellore, por nga ana tjetër, ky duhet thënë që është vetëm hap i parë për këtë fund viti. Më pas, dhe sigurisht, edhe sipas ecurisë të programit, që ne mendojmë që do jetë një program për të cilin qytetarët do të tregojnë shumë interes, sepse edhe para se ta nisnim, vetëm nga lançimi që ne kemi bërë në fillim të shtatorit, kemi pasur pyetje dhe kërkesa nga shumë prej tyre. Pasi të vlerësojmë pra situatën, ne do të vazhdojmë edhe me paketat të tjera të këtij programi. Balluku ka bërë me dije se 1 nëntor do të ketë një listë të subjekteve që ofrojnë shërbimin dhe qytetarët do të kenë të drejtë ta aplikojnë për vendosjen e paneleve diellore për ngrojen e ujit. Në 1 nëntor, Agjencia e Eficiencës së Energjisë do të ketë një listë të konsoliduar të këtyre subjekteve që ofrojnë shërbimin, e cila do të shpallet në faqen e saj. Duke nisur nga 1 nëntori, qytetarët do të kenë të drejtë që të fillojnë dhe të aplikojnë për sa i përket programit të vendosjes së njësive gjeneruese të energjisë nga dielli për ngrojen e ujit. Qeveria shpreson që në janar të 2023-shit të hapet një fazë tjetër e programit për të arritur 10.000 njësi gjeneruese deri në 31 mars. Balluku shpreh se verifikimi i marrëdhënies së qytetarit dhe subjektit ofertues është e rregullt, do të bëhet përmes task force-s kur të dorëzohet dosja për rimbursim nga Agjencia e Eficiencës së Energjisë.